Një moment ju lutem, zoti president. Sot është dita e kalimit në përjetësi e kryerojt ton kombëtar, Gjergj Kastrioti Skënderbeut, të cilin me shumë të drejtë Fanoli do ta konsideronte shqiptari më i gjallë ndër gjithë shqiptarët përgjithmonë. Sepse është jo vetëm kryerojun kombëtar që i dha identitetin më të fortë kombit tonë në mbrojtje të lirisë dhe të dinjitetit kombëtar dhe njerëzor, por ikosisht edhe është ky personalitet i jashtëzakonshëm edhe një hero i qytetërimit evropian gjithashtu, i cili përcaktoi në mënyrë të pakthyeshme identitetin evropian të kombit tonë dhe rrugën dhe të ardhmen evropiane të Shqipërisë. Është kjo figurë kaq e madhe që edhe shekuj më pas shërbeu si frymëzimi kryesor i rilindjes sonë kombëtare për të ngritur popullin shqiptar në luftën për liri, për shtetë formim, për pavarësi dhe është pikërisht Gjergj Kastrioti Skënderbeu që me veprën e tij do të frymëzojë shqiptarët përgjithmonë në gjitha betejat e tyre për liri, për sovranitet, për dinjitet kombëtar dhe njerëzor. Mbrojtje.